Për të shënuar një diagram të Luisit me pika dhe kryqe për molekulën e jodurit të hidrogenit, ne në fillim duhet të shënojmë simbolet e atomeve të hidrogenit dhe jodit të cilat kombinojnë në një molekulë. Pastaj duhet të gjejmë numrin e elektronëve në shtresën e fundit për të dy atomin nga tabela periodike e elementeve, të cilat janë 1 për hidrogenin dhe 7 për jodin. Ne e shënojmë numrin e saktë të elektroneve valente rreth secilit atom. Secili atom i hidrogenit synon të arrijë konfiguracion stabil të heliumit që ka 2 elektrone në shtresën e fundit, dhe atomi i jodit tenton të arrijë shtresën e fundit me nga 8 elektrone. Të dy atomet kanë nga 1 elektron më pak, pra secili posedon nga 1 elektron për ta ndarë, me çrast fitojnë një çift të përbashkët elektronik. Kështu kemi fituar diagramin e Luisit me pika dhe kryqe të jodurit të hidrogenit.